أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قال في كتاب الكريم ألا بذكر الله تطمئن القلوب صدق الله العظيم. Falënderimi dhe lavdrimi takon vetëm Allahut, krijuesi i gjithësisë, bëmirësit e pakufishëm, ndërsa salavatet dhe selamet qofshin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe do ta ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Sot nuk do të flas për atë çfarë kemi në duar, por do të flasim për atë çfarë kemi në zemër, sepse Allahu xhaleshanu wa xhalla xhelaluhu në Kur'anin famëlar na thot: Ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat, sepse Allahu xhaleshanu wa xhalla xhelaluhu na tregon neve si besimtar dhe si musliman, sepse zemrat qetësohen me përmendjen e Allahu xhaleshanu wa xhalla xhelaluhu dhe ne si besimtar dhe si musliman e kemi obligim që ta pastrojmë zemrën tonë, sepse shohim padrejtësitë e mëdha, problemet e mëdha mes njerëzve. Ne flasim, por asnjëherë nuk kuptohemi, ne flasim shumë, por asnjëherë nuk dëgjohemi. Edhe Allahu xhaleshanu wa xhalla xhelaluhu na jep këtë mesazh të rëndësishëm, sepse njeriu në fillim duhet ta qetësojë zemrën e tij. Nëse ai është i pastër me zemrën e tij, atëherë ai është më afër Allahu xhaleshanu wa xhalla xhelaluhu. Është një rast i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qëndronte me shokët e tij në xhami dhe u tha shokëve të vet: Tashta do hi një njeri i cili është prej xhenetlive. Dhe ai hyri në xhami, i fali namazin dhe shkoi në rrugën e tij. Sahabët u habitën, tha nuk bëri asgjë që të jetë prej xhenetlive, dhe njëri nga sahabët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e ndoqi nga pas. Shkoi pas tij dhe trokiti në derën e shtëpisë së tij, tha unë jam udhëtar dhe kam mbetur rrugës, kam dëshirë se qëndroj në shtëpinë tënde. Dhe ai e mori si misafir. Ai qëndroi thot disa ditë aty dhe e pa se ai as nuk bënte asgjë tjetër përveç se gjërave normale të fesë islame. Falte namazin, agjeronte disa ditë, shkonte në punë, ktheheshte nga puna, merreshe me familjen e tij dhe kur e pa se nuk bën asgjë tjetër nga ajo që ai mendonte, dhe erdhi dita e radhë, tha unë do shkoj, por tha para se të shkoj kam një hall të madh dhe një breng të madhe. Tha unë nuk jam udhëtar, po jam shoku Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur hire ti në xhami, Muhamedi alayhi salatu wasallam tha ky është njëri nga xhenetlit që do jetë në xhenet. Dhe unë tha desha të shoh se çfarë vepre të mirë bën ti që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot për ti se ti do jesh në xhenet. Tha unë e shoh se ti fal namazin, bile tha unë fal më shumë se ti. Ti agjeron, unë agjeroj më shumë se ti. Ti bën vepra të mira, po unë bëj shumë më shumë se ti vepra të mira. Tha ku është çështja që ti e ke xhenetin e garantuar? Dhe ai buzëqeshi dhe tha, për këtë çështje ke ardhur? Tha po. Tha unë para se të shkoj të flej në gjumë, gjithë atyre që më kanë bërë padrejtësi, gjithë atyre që më kanë shajt, gjithë atyre që më kanë hinë ndër hak gjatë ditës, unë në mbrëmje u bëj halal të gjithëve dhe e pastroj zemrën time nga zilia, nga smira, nga mendjemadhësia dhe u bëj të gjithëve halal dhe u fal të gjithëve dhe shkoj të flej. Dhe ky tha ky që nga vepra që ti të ka dërguar në xhenet. Prandaj Allahu xhaleshanu wa xhalla xhelaluhu dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na japin këto mësime të mëdha neve si besimtar, si musliman, që ne ta pastrojmë zemrën tonë, që ne ta pastrojmë zemrën tonë nga mendjemadhësia, nga smira, nga zilia, sepse këto na e dëmtojnë zemrën tonë. Nuk mendojmë se nëse bëjmë ne zili dhe flasim për dikënd apo bëjmë diçka të keqe apo him ndër hak dikujt, ne e dëmtojmë zemrën tonë dhe e bëjmë më të keqe zemrën tonë. Ndërsa Allahu xhaleshanuhu tha përmendni Allahun sepse qetësohen zemrat. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam neve si besimtarë dhe musliman na i dha këtë shembull që ta pastrojmë zemrën tonë para se të shkojmë të flejmë. Dhe ne mundohemi që me zemrën tonë dhe me shpirtin tonë të jemi të pastër. Nëse bëjmë ndonjë gabim, ti kërkojmë falje Allahu xhaleshanu wa xhalla xhelaluhu. Nëse na bën ndonjë padrejtësi, ta falim atë, sepse kjo është mëshira më e madhe dhe kjo është kulmi i devotshmërisë. Kur e din se ke të drejtë dhe për hir të Allahu xhaleshanu e fal, për ta kërkuar kënaqësinë e Allahu xhaleshanu wa xhalla xhelaluhu. Prandaj të dashur besimtar, vëllezër dhe motra, mundohemi që zemrën tonë ta pastrojmë nga gjërat e këqija, se do jemi shpirtrisht më mirë ne dhe do jemi shumë më afër Allahu xhaleshanu wa xhalla xhelaluhu. Sepse kjo botë është e përkohshme dhe një ditë ne do ndahemi nga kjo botë,
por ta kemi zemrën e pastër për hir të Allahu xhaleshanuhu xhelaluhu, që kur shkojmë të flejmë në mbrëmje gjatë natës, çfarë na ka ndodhur gjithë ditën, ne t'ua falim të gjithëve, ta pastrojmë zemrën tonë, ta pastrojmë shpirtin tonë para se të flejmë gjumë, sepse Allahu xhaleshanuhu dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na e treguan këtë histori neve se zemra e pastër, sinqeriteti i madh është një nga veprat që të çon ti në xhenet. Inshallah Allahu xhaleshanu wa xhelaluhu, neve si besimtar dhe si musliman, na bën nga ato njerëz që gjithmonë të pastrojmë zemrat tona, gjithmonë të përmendim Allahun xhaleshanu wa xhelaluhu, të mundohemi të japim maksimumin në çështjet islame, të falim namazin, të agjërojmë Ramazanin dhe inshallah Allahu xhaleshanuhu për gjithë ato vepra të mira që i bëjmë për hir të tij, na i pranoj të gjitha lutjet, duat në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit. Inshallah Allahu xhaleshanuhu xhelaluhu na mundson që në këtë muaj ta pastrojmë zemrën tonë nga smira, zilia, nga veprat e këqija, dhe të jemi të pastër në shpirtin dhe në zemrën tonë, dhe me këtë ta fitojmë kënaqësinë e Allahu xhaleshanuhu xhelaluhu. Inshallah Allahu xhaleshanuhu na fal, na mëshiron, na beqaton në mirësitë e tij pa fund në këtë dynjan tjetër, edhe në këtë muaj të shenjtë inshallah Allahu xhaleshanuhu na të bën në xhenetet e tij të përhershme. Lillahi al-Fatiha.